Burri tim ka humbur në datën 4 në orën 11 pa 20. Ka vajtu të marrë analizat edhe nuk është kthyer më. Iku dhe nuk erdi më. Pastaj kërkuam në ora 5 e gjysëm, kërkuam vërdall, nuk e gjetëm. Në ora 8 pa ca ka vajtë në polici. Bëra denoncimin. Edhe ata lëvizën. Me gjithë njerëzin time kam vajtë kam kërkuar. Tërë natën nuk gjetëm gjë. Kërkojmë nga organet kompetente të na bëhet zgjidhja, të gjendet burri tim. Se vajti 4 ditë, edhe ujë në zjarr s'është vënë. Prandaj dua ndihmë. Ishte probleme me kujtesën, po jo të më humte. Vinte në shtëpi e dinte rrugën. Sa kohë kishte që kishte probleme? Një vit. Një nuk më ka ikur asnjëherë, përveç datën 4.